Falënimër gjimtari zemërmir nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe disa të tjerëve në Ferizaj e që duan të mbeten anonim, rreth 100 familje ferizajese kanë përfituar sot nga një ndihmë në pako ushqimore. Shpërndarjen e tyre kishte marrë përsi për ta bënte Këshilli i Bashkisë Islame në Ferizaj. Kreu i Bashkisë Islame thotë se është i vetëdijshëm që këto ndihma janë pak për gjithë ato familje me gjendje të vështirë ekonomike që janë në komunën e Ferizajt, por shton se institucioni i tij do të vazhdojë të gjejë donator të ndryshëm. Këto janë donacion nga donatorët, zakonisht vijnë donator anonim që paraqiten në Bashkisë Islame me parat të gatshme dhe ne çdo herë kësa raste u preferojmë që ato parat të shëndrohen në pako ushqimore. Sot supozohet që është natë e madhe, nata e kadrit dhe pikërisht na kemi zgjedhur që në këtë natë dalim të gëzojmë disa familje. Ndoshta nuk janë pak ngrasim me familjet e varfra që ekzistojnë në komunën tonë. Ne do të mundohemi që edhe ditëve në vijim deri në ditën e Bajramit, aqë sa do të kemi donacione, për aqë dhe ne do të jemi në teren dhe do të gëzojmë këto familje. E përfituesit e këtyre pakove thonë se këto ndihma janë të mirë se ardhura, pasi gjendja e tyre është tetë e vështirë, të cilët nuk po mund t'ia dalin me vetëm një social. Një pjesë e tyre janë të sëmurë dhe nuk mund të punojnë, por edhe ata që punojnë ankohen se nuk po paguhen kur i kryejnë punët, prandaj edhe gjendja po i vështirësohet edhe më shumë. Vale me tu për kamite. Më një njëzë të jo dhe kur gjojnë. Së vëki më kam e mojë kërka. Kë më fërë për në një mësë se të jo dhe që për mojëm, i bojnë aty për nuk për në dolin. Femenet, Allah e ka bodhë, Allah e gjenet, Allah e jirut, me familë me këtë. Ja di për neja. Më pas më kun një shtjush më punu të kun, si kështë avon për të një ma hec. Ha se kështë në ngushtu, e që në skërkan se kështë në ngushtu. Kështë në gra pak, kështë në punu. Po nuk po ka, nismu, kumë punu. Tri vjetë që qina vada ju, të dhe ne kam më qijel. Paj, s'kam nërë me ndime sociali me 65 euro. Kush pëthir me punu, shkaj, kush pëthir. Rika shvijet qëtoj, 30.000 kam gruën. Kam me ndime, me dorë, me katun e bin ka pak. Shkaj, mil ka një mil, kreb, zejten, veç me qëtoj dorë, më shumë bes ka. Kush për, në palë që pëmorin, po shumë por mi kam bashkë, nuk i jopin. Te i të krypë punën të me të nga mo, për bajram për thujnë. Ma mi shkajem qëtë me galim të qështë. Me këtë rast, përveç familjeve skamnore, pako ushqimore u janë shpërndare dhe fëmijëve bonjak. Rastet sociale, për fat të keq, janë në rritje, por gëzon fakti njerëz human e zemrë mirë nuk hezitojnë që të ndihmojnë familjet ferizajese në nevoj, si që është edhe ky rast i mërgjimtarit nga SBA-ja.